Ministri i Mbrojtjes Talat Xhaferi, ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Besimi, kanë lidhur kontrata shumë milionshe në katër sy në kundërshtim me ligjin. Ministri i Ekonomisë Valon Saraçini, mitmarrje për dhënje të lejeve dhe koncesioneve. Rast i faktuar edhe me deklaratë të biznesmenit, të cilin janë kërkuar para për të marrë koncesion. Ministri i Pushtetit Lokal Tahir Hani, që paguan gati nga 800 euro një ish funksionar partijak apo mbesën e vet 850 euro që s'ka shkel kur në ministri. Deputetja Ermira Mehmeti, që në kundërshtim me ligjin, përveç rrogës së deputetës merr edhe 500 euro shtesë nga Talat Xhaferi, pa mos treguar se për cilat shërbime paguhet. Zëvendës drejtori i drejtorisë hyrave publike Arktim Masani, i cili për çdo ditë dëmton biznesin shqiptar nëpërmjet dënimeve dhe mbylljes së tyre, kurse për biznesin e vet nuk paguan as pak tatim. Blerim Bexheti në punën e tij si ministër nuk ka bërë asgjë të mirë për shqiptarët. Blerim Bexheti, ministër llëkun e tij e ka shfrytzuar për trysni dhe reket ndaj përmbaruesve, për mitmarrje për dhënien e licencave për noter. Shifrat e mitmarrjes janë alarmante dhe lëvizin prej 30.000, 60.000 e deri më 100.000 euro. Ministri i Drejtësisë, në mënyrë të drejtë për drejtë, ose në përmjet njerëzve të tij është implikuar në krim dhe hajni, si që janë tenderimet, presionet ndaj gjyqtarve, ndaj burgjeve dhe të burgosurve shqiptar. Drejtori i postave, Rafis Haliti, pas shumë vjedhjeve dhe djegjeve, mendoj që si shpëtim t'i flioj njerëz të tij që u dënuan me burg për hajnin e vet Rafis Halitit. Si rumbullaksim i kësaj dosje të krimit dhe hajnis të bëdis, nuk mund të mungonte Axha Ali Ahmetit, Ismail Ahmeti, i cili në vazhdimësi ka plaçkitur Universitetin Shtetëror të Tetovës. Kërkojmë urgjentisht që Komisioni për Antikorrupsion të kryej punën e vet konform ligjit dhe të ngrejë procedura ndaj të gjithë funksionarëve të BDI-s, për të cilët ne sot i dorëzuam faktet.